Super Sfida mundësohet nga Golden Eagle dhe Relax. Relax on your. Mirë se vini në show-un më të ndjekur. Po fillon sfida. Ne, ju dhe të gjithë shikuesit e presim me padurim këtë show të jashtëzakonshëm. Super Sfida me moderatorin Enis Ujkani. Përshëndetje, spar atmosfere. Falinderit publiku. Falinderit. Përshëndetje të gjithë që jeni live në studio. Përshëndetje edhe ju të nderuar teleshikues. Përshëndetje të gjithë që jeni në studio këtu live në arenën e Super Sfidës. Përshëndetje edhe të gjithëve kudo që na ndiqni përmes ekranit. Në këtë show, në këtë super duel, një garë e jashtëzakonshme, Super Sfida. Të nderuar shikues, ne si shoqëri në ditët e fundit dhe gjatë tërë dekadave, jemi sprovuar shumë, jemi sfiduar shumë në format e ndryshme, por në çdo sfidë, apo çdo sfidë edhe çdo sprovë është në dobin ton, sepse sprovat na bëjnë që të ecim përpara, apo sprovat janë sikur margaritari kur del nga flaka, na rregullojnë në shumë gjëra, edhe ne si shoqëri nga këto sprova duhet të mësohemi, ndërsa sonte do të garojnë garusit që janë sfiduar, janë sprovuar në jetën e tyre shumë. I kemi dy ekipe shumë të forta. Është një derbi i jashtëzakonshëm, i ftojnë në skin të dy ekipet, Milajm Zeka, Teuta Krasniqi, Orhan Murati, Leonora Jakupi, Neda dhe Golden G. Meda dhe Golden G. Një derbi shumë i madhë do ndodhë sante në arenën e Super Sfidës. Të gjithë garusit janë kokëfort, por kokëfortësia e tyre e ka një qëllim, një ideal shumë të madhë. Kokëfortësia e tyre është në drejtësi, bile nga këta dy kanë qenë edhe të arresuar pikrisht për këtë vlerë aq të madhe. Goldi edhe Milajm Zeka dhe Goldi sonte. Mos keni frikë, sonte është vetëm lojë. Do të relaksohemi. Shpresoj që gjitha sprovat, stresë që kemi pas sa do pak brenda kësaj minutazhe t'i largojmë. Pra, të ndëruar miq, i kemi dy ekipe, quhen ekipi i Shqiponjav dhe një epitet shumë të madh, ekipi Shqiponjat dhe ekipi Nirvana. Ky derbi nuk është i rastishëm, Milajm Zeka është një shembull shumë i madh se si një gazetar duhet t'i qëndroj parimet të veta dhe t'jap një kontribut të jashtëzakonshëm në gazetari. Nuk është e lehtë, ka qenë shumë e vështirë, shumë e rrezikshme, por ky ja ka dalë. Shpresoj që të jetë një shembull edhe për gjenerata të tjera, të kenë një motiv ta ndjekin një gazetar të tillë. Gjithashtu Teuta Krasniqi nuk është rastësisht në top.
nuk është rastësisht në top fytyrat publike apo top stars, e ka sfiduar veten në aktrim një kohë të gjatë edhe vazhdon të jetë nga aktorët më të dashur për publikun, e ka sfiduar veten edhe si moderatore, edhe si producente, një nga punët më të vështira në televizion. Dhe suksesi i saj nuk ka munguar kur, kështu që për gjeneratat e reja është shumë e thjesht të arrinë suksesin, sepse ka një shembull se si duhet të arrinë një femër. Orhan Morati, para pak dite... Oroni e ka sfidu veten, po i teku vetëm dy, i pari ka qenë moderatori i lajme që ka dëshiru ta sjell një moderim më të relaksun edhe ja ka rritë qëllimin, është një nga moderatorët e lajme, one si producent flasë, jo si moderator, për menin temin është me një sukses të jashtë zakonshëm, ka sjell një mjë tret lajme. Edhe krejt në fund para pak ditëve e ka sidu veten me një punë të re, një format të ri, e ka sjell në treg në Klan Kosova menaxherin e ri, cilin e ka pas shumë sukses. Faleminderit. Ashtu edhe gazetar, jo vetëm moderator. Po, nuk e dija e vërtetë shikues kur thash ka pas sukses jashtëzakonshëm, por që e ka lodh shumë. Ja ka humb 5 kg. Kushdo që merre me punën e producentit edhe ti vetë je producent, e di se sa punë duhet me i bë 20 punë, 30 punë një person. Kështu po funksionon te na. S'kemi çka më, po kushdo që merr punën e producentit shtrihet një herë mirë. Mëson, sfidon. Pra një sfidë e madhe, të gjithë janë sfiduar në jetën e tyre private, sonte do të garojnë një sfidë relaxi për t'i harruar sa do pak gjithë ato vështirësi. Ekipi Shqiponjat, një epitet madh, Meda, çfarë flasim për Meden, një këngëtari më i kërkuar në trojet tona, edhe në diasporë. Te Meda, përveç ti, Rafte Meda, kësha posë qef, mi vequt disa veti që është shumë mirë t'i përmendim, është një njeri që gjithë suksesin e vetë e falenderon Zotin që ja dha edhe ka të qartë që nga e ka këtë sukses, është një njeri shumë modest, është njeri humanitar, kështu që shpresoj që gjitha gjeneratat e reja, edhe fytyrat publike, edhe shoqëria civile, ta merë si shembull çfarë do suksesi ta ketë, tjetë me këmë për toke, tjetë humanitar, t'u jep mundësi edhe tjirve, që sa do pak t'u afrë një ndim, një mështetje. Faleminderit, Meda, për... A, Shqiponja, tani e kemi edhe një Shqiponje, është shumë fti Eleonora Jakubit, t'ja thënë... A, dhe qysh, në i veqëri të Leonores me thonë është sigur me pol njeri për Ferrari, me thonë karesërin e ka të mirë, volonin e ka të mirë. Jo është i shpejt, jo motori, Ferrari është me gjitha, kështu që edhe Leonoren e kemi me gjitha, një superstar, me gjitha trojet tona. Tani e kemi edhe një njeri që është sfiduar shumë, Golden G. Faleminderit publiku. Golden G, Shqiponje e vërtet, reperi me zemër
të Shqiponjes, përveç që ka problem YouTube-i me Goldin dhe këngët e Goldit. Goldi më pëlqen përveç tjera e ka një veçori që përmes repit mundohet që të sjell një mesazh edukativ. Për gjithë, kjo është një vlerë shumë e madhe. Shpresoj që edhe repere të tjerë sa do pak ta ndjekin. Nuk është vetëm lancimi i një klipit dhe suksesi i tij, por mendoj që çdo gjë që lancohet duhet të ketë sa do pak vlera dhe edukative. Gjithashtu është një veçori shumë e madhe Goldit. Jam habitur kur kam dëgjuar Goldi ka lancuar 418 këngë deri më tani. Faleminderit. Faleminderit dhe kërkoj falje për zgjatjen e minutazhes, por është një emision i veçantë, është një derbi i veçantë, është një show, kështu që ja vlen që ta zgjasim minutazhen. Përveç kësaj e kemi edhe Milaimin, nuk kam frikë se mos të shtegë, s'kisha guxuar. Kur të është kjo emision nuk guxojmë më ndër përjat janë transmetim. Sigurisht se deri më tani jetën private nuk keni garu. Kështu diçka me sport, apo prej femjeri ju? Ka pak, po me sport, vështë tash borët për çfarë sporti, po na vetë. Sport fizik. Sport fizik. Ka pak, po, natën, ditën. Milajm, si kur të vazhdojnë e këtë gorë deri në finale. Finale, po. Cilë, kishim me qenë tre persona që kështë pas qëfë në duel me ta me konë, super si. Në finale? Po, se kjo është me kampionat, deri në finale. Ta shtheti Ferrari në shtirë, me thotë, qka veç, jam shumë i lumë të rënë kumprit me vite, me morë autograf për Leonores dhe Teutes, me këto dyja kësha pose. Në finale. Po. Mja morë se ata drenica e kanë yllë këte, e unë shqyqërës jam i drenicës e i kësha morë këte. Kishme qenë interesant për gjithë kjo pytje, me kam kështë posë që në finale. Jo dhe garus, pjesë garus. Kush dhe? Kush kështë posë që një, dikush dhe një ekip mu bo, për i persona vëblek që me posë në garë në finale. Se di, nuk po di nga shta politikantë kam qef me i mujqë. Po jam jërën. Jalla me politikantë së ma mërë në emë. Me i mujqë thash, me i mujqë në lojë. Ata me i mujqë veç hungarë dhe se kështu që në mujqërë. E kemi një lojë në gjajshme, po me jastek. Ashtë në gjaza? Jo, me jastek. Është në venë humit, e kemi marë jastekon. Se loja ma e vjetër shqiptare, që e hokej për i me, po të thamë, na e kanë vjedhë Amerikanë se u kolloj agugja, vë ku që është të gozë? Nga, Allah më së mësafsh me lu që është të mamilë shu Kosovën. Leonor, a ki nga i dhe? Kur shë po se në finale mu përbol me ty në së vërësit? George Clooney. U që letëm, George. Kifter, bënu gati për një ekipën e ti edhe Ardi. Ndoshtë ataku e në finale me Leonorën, t'ja plëcojnë të shiren. Gol? Jo, zdiullë, kush do kovë që bjanë? Njëjtë, gjithë njëjtë. Me rëndësi me fitu. Me rëndësi me fitu, që gëllë. Orë kja, kina i ditë? Orë me këta tre, gjithë se nëse vesh kishim shku në den finale, pa tjetër me Shqiponjat. Kemi me i mytë Shqiponja, sot. Se u ta kina i dhe. Unë e kësha pas qef në qatë ekipin me Leonorën, nëse vjen George Clooney, aman më të mdani. Po ta shgëdhë ja, me lajmë zi. Një herën ekipin me lajmë me Leonorën, një herën djetë George Clooney. Ja, ja, jo zgëdhë tash ta George Clooney, në me lajmë kjo. Ma të dzonfësha. Ajë, Gjemajle ka posen, një kanë bo gjartë. Momentin që në zanë, kërëm se nëmë këmë këmë këmë. I ki do mua vetët, papër. Shumë, do mua vetët, në loja i kime ta.
Pra jemi gati, qojmë cila është sfida e part, vazhdojmë garen tonë. Super sfida mundësohet nga Golden Eagle dhe Relax. Relax on njerëz. Po fillon derbi, po fillon sfida me lojën e parë, Relax on njerëz. Një lojë që luhet me 3 raunde, 2 nga 2 garusit, duhet të gjuajnë nga tavolina tjetër për të qëlluar në gotë, momentin që i pari ka qëlluar 2 herë, e fiton garen, në rast se bie topi në gotë, duhet të api kundërshtari, a i cili dorëzohet, i humë 5 pikë, i humë raundin. Qysh edhe një herë, qysh duhet me pi langën? Po, momentin që e qëllon ka pjesa jote, topin, gotë, duhet me pi. A më jënë më japi të utës, kusha më? Jo. Në sari, të A, do, ok. Në sari. O, bo. Jo. Paloj, qëfar votë ka me da ko me mëroja golden. Loja është e qarë. Po ja plojtëzojnë dëshiren, raundin e parë, Leonora, kunder Milajimit, apo? Jo. Ani gjithë, janë gjithë të taolina. Nuk duhet fort. Do thot këtu kena me gju për tamam si ping pong, apo? Si ping pong. Jo kështu direkt. Gjun këtu, tavolinë e kuqe edhe me qëllun gotë. Njerë gjun njëri, njerë tjetëri. Vallaj, Leonora kom me mujtë. E presim ka ndonin dhe të filloj. Ja, mujtë në qëtu se me të këshyrë ta në dekoncentruona. Po, që është, njëjtë. Edhe me në hamam. Me rëndësi këtu njerë me ro, edhe... Njerë e këtu. Dish njerë. E, më zba me hile. Bon. Atë jam thej. Atë të presim për zonin. Mu dëkën si këto vote parlamentit. Me a? Shola me dëgë gluqen. Hajde. Hajde, Leonor. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Do të kohën nuk e keni të limituar. Gjeni! Leonor arsënon me njerë. Një pjesë, jete. Milahim, atë qëta është ma vonë? Qëta është direkt një pjesë, ver Milahim. Ka nevoj krejt, e ta? Jo, krejt ka me pi, edhe rruje pe përvinqa të topë. Veç mundet me pauza bënë. Se jo se përni të topë. Pauza bënë. Milahim, rruje po të thejet voja. Një relax pjesë. Leonora, gratis Milajinit. Radhen e ka Milajinit. Po, radhen e kisit. Rojmë tentimin e partë Milajinit. A do tjeti sak njëjtë si... E mërë zëtë, e lëksa drenitës si sholla dhun janë ullë, se me të pojë. Tentimi pari Milajinit. Alaj, të u të mi. I pasak të Mirajimi, shkojmë Leonora. Edhe njëra, kam e gju. Jo, jo, më rrava është Leonora. Qka po të me pi? Si tako në ma. Jo, të u tako me pi tani, a? Jo, ta? Po, po. Ta shojmë tentimin e dytë të Leonorës tani. Qërë mërë dreqi, o jo. Pak më shumë fuqi herën e ardhë, me shkojmë Mirajimi. Po, dorem, po. Po, po. Tentimi i dytë të Milajimit. Gabim në shërbim. Pak më shumë fuqi, më shumë fuqi të dytë. Vetë sto, e, dhe me takë këtë. Hajde. Hajde. Dua shumë. Një me zero për Leonorën në mëtej, qojë të me nëse do të arrimi Milajimi të barazoj. Kush i pari dyre që lënë, e fiton në duhe. Ja, tentimi radhës për Milajimin, i pasak. E, Leonora. Edhe Leonora, pasak. Momentalisht, Leonora prin një me zero, duhet të qëlloj edhe njerë për të fituar këtë raund. Nësë më ka bëse hira ajo. Hajde, Milajim. Hajde, hajde. E, qëllon Milajimi.
ka parazuar rezultatin. A bën me fizikë tjetër? Po, aha, no na ja vetëm. E u Dikush tjetër. Ta ka kujt me lulu jo se dorzov. Dorzov më mirë këtu. Jo, s'kem nevojë na dorzu. Petre, po ja më dorzu. Gjenite. Oh, Karoni, ti tum ka rrot diçka në miz. A bën me drugu? Pieni tjetër, pieni tjetër. Me zërat lang pies. Jo, po vetëm rrot njëjtë. Okej. E pse më ne ka rrot njëjtë? Jo, ko ka më pak. Më si. Në më. Çto a bën? Çato jam tani. Karoni. Ne, 2. 5, 4, 3, 2, relax, o njëri, relax, relax, ka dole, a? Ebe nuk janë shumë, veç keni pëse. Dal nga dal, Leonora, po jetë fund lëngu të parë. Pse kanë mu shumë se papore i kanë folë. Përfundoj. Veç ato se, në nga që luatë. Po, Leonora e forën. I pori ku qëllon e fitëron. Disë që tash ke me qëllon se jë forcu, hajde. Jo, që tash më ke drullu krej. E zate. Vendimi radhës. Bravo, mere një tjetër. Ose njeri ose tjetëri duhet të shënoj për ta fituar këtë round, të shojmë se kush do tjetë më jaft. Jo, i shala, unë si kush më tjetë. Të dytë janë nga drenitit. Adrenita, haponi me. Mo, po, mo, shes. Haponi me nga lësë. Mo, se e pjendani. Mo, provoj dhe me të shpajtën. Hajde me të majtën. Hajde me të majtën, komplet publiku të ndihmoj, mina imit. Vazhdojnë tentimet një nga një. Ej, zatë, ja që lanë, bile. Hajde. Finis. Jo. Hajde, kuka! Apo kice, po? Po! Shumë afër që të shënoj edhe një Leonora. Jo, më shumë, jo, më. E një shkojmë edhe me nga 3 tentime. Sa? 3 tentime. 3 tentime. Në qofë se mbet një boras, në dojmë ti. Okej. Në qofë se mbet një boras, në dojmë pikë për ndryshe vetëm trishenime. Një shkaj edhe dy. Edhe nga dy tentime, tentimi para fundit për Leonorën. Milaimi, Gjuan, ja tentimet e fundit ku janë, të shojmë. A do t'jem të sakt. Far do t'bëj Milaimi këtu. Ja fiton Milaimi! Në tentimin e fundit që nënë. A është e fundit, a? E? Gjujtje e fundit, apo? Bije! Bije! Dorzov, se fjerë! Dorzov, se edhe... Dorzov, se fjerë! Me mire ki mu dorzov! Leonora! Po, ashtu... Tu e tapish lëngun! Po, dorzov! Edhe ashtu, u dorzov, se edhe ashtu hundi roundin. Ah, më relax! Tani është roundi dytë. Relax, o, Milaj, relax! Me ku një mire e për mu! Goldi kunder... Orki ta? Hajde. Goldi dhe Orhani apo Orki ma shkurt. Pes. 4. 3. 2. 1. Loja starton. Starton raundi i dytë. Bravo. Se s'ia qellove. Shohim se kush do të fitoj, a do të jetë Goldi apo Orhani? Hajde një drejt. Në tentimin e dytë është i sakt Goldi. Një drejt për Orkin. Shumë ja hona drejtza të dhashtë të Orkin. Apo? Po që ki. Nështë se ju kloni vishë reklama po bani. Dal nga dal po jep fund lëngut Orkin. Rova kam bete Orki. Filoj me gjuajtjen e Orkit. Bojmë qëfar do të bëjë këtë Orhani. Bravo, Orhani. Jashtë është. Bravo. Dërko Goldi mund të evitoj këtë svit nëse që lënë edhe një e kërë. Ka
5 pikët e para për Shqiponjat. Roundi 3. Teuta kundër Medes. Para zot rezultati pra me nga një round se cila skuadër. Shkojmë me countdown dhe ta shkojmë roundin e fundit. Hajde, fillon. Mianisa ka me folaj, 5, 4, 3. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Ej, se mërë me hile për nabojnë ata të fort për gjujnë gjithë. Fem në të këmë përbërësi. Ua, fem në të buke, ma. Së nga qështë letë sa u do të kebre? E, bravo. Se në me të i bëjshë e gore me mu. Ho, në hama. Opa. Bravo, bre, Teuta. Bra, op, op. Mëtej të pasat, Meda dhe Teuta, qojmë tani kur të të arritë shënë i bari. Op, se po shkona, tjetë. Teuta, Teuta. Edhe Matej nuk kanë arritur të zhënojnë asnjëri. Shkoj me tentimin e radhës të Uta. Hajde Meda. Hop çep. Shumë afër Meda që të zhënoj. Ja, shumë shtremt mure. Edhe njerë, shumë afër. Hajde Meda. Jo hecaj sa shkërkan të rezi. Vardojnë me tentime të pasakta si njëri ashtu dhe tjetëri. Mullja të stash. Se a i mida i komet ku komet knuaj si komet ishte luja. Me do ndroje dorën, ndërsa me djathën të atër ma shumë. Ndro dorën, ej. U e djath ashtë. Edhe mëtej nuk pashënim për asë njërin. Meda po ja vrot shumë më shumë, mirë po. Pa rritur që ta qëlloj. Hajde ora, shumë të redi. Enis, pas qaj gjuaj t'je shkojmë edhe me nga 5. Hajde. Qaj për përmeni sa rëndëm po hukë. Du t'i tjera e shumë. Yes. Qërë më në kur rokë. Hajde bre. Asë njerë, asë tjetëri. A shkojmë e 5 gjujtje. Po. A shkojmë e 5 gjujtje. 5 gjujtje. E mërë zëtë, e bravo. Hajde, bre! O, jo, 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 shumë mire ke dhjë balaj, ej. Bravo, bravo. Hajde, e ke dhjë. 2 gjujtje të 2. Edhe nga 3 gjujtje kanë betur për se cilin, këto si që po shkojnë, shumë ljarë për ta qëlluar. Ej, me hile për nga bujnë. I para fundit për Medën. Hej, bremo! Dhe ja ku janë tentimet e fundit, qojmë tani. A do të ndam pikët, apo do të fitojnë në njeri? Meda quen! Dhe ja ku është Teuta tani me tentimin e saj të fundit. Ajde, Teut! Hop! Jo, bre! Do të ndam pikët në këtë sfidë, në këtë round. Gjuani edhe nga njerë nëse do. Edhe nga një gjujtje. Rezultati i barabartë. Do në tikë në rondin e tretë. Nuk ka shënim. A jemi bara... Te rondi i fundit. Meda me Teuten. Do në tikë. Të dy ekipet fitojnë nga 5 pik. Një lajma e ke lujtë këtë lojnë e hera ju? Së ka rohë diçka të gjashme, ju. Interesant, apo jo? Absolut. Kjo ishte pra sfida e parë. Të shohim tani cila është loja e radhës. Jemi pra në studion 2, një loja e rej. Loj e gladiatorve, garuësit do të sfidohen gjithsejt në 4 gara, hedhja e sofotës, hedhja e thikës, flakja e shtizës dhe gjujtja e yllit. Të dy, nga dy ekipe do të garojnë nga dy garuës se cili në 4 ronde, 5 pik i ka se cila, a i cili e ngull në
cung apo në tra e fiton garen. Edhe çdo round i ka nga 5 pikë. Të parë të shohim kush do të jetë nga. Kush do të jetë i pari nga secili ekip? Unë do. Ademilo. Me Goldi. Goldi me Milaimin. Shohim Milaimin së pari zgjedh atë që Milaim këtë vim fushi, vim fushi edhe me ndolë dure, me ndolë dure. Milaimi që është prej familjeris, është i njohër me Sakit, por të herë nuk arrin të ngun. Me sëpok, Sakit. Shohim, a do të arrin Goldi të e bëja atë që nuk e bëri Milaimi. Futu në rrët. Ma ofë, ma ofë, ma mire. Goldi, e gjuan. Nuk ka. Pra, po të me... Qfarë do të zgjedhë Dani Milaimi? A së mëj prap me gjume ato, a? A? Ja, ja, ti. Po moja së rësurja. Po, si gjithë një. Gjuj kur të dush. Ja, tentimi. Nuk ka shënë. Pasak të është Milaimi edhe me këtë... Tentimin e dytë që është Fika. Shohim çfarë do të bëjë Goldi. Ja, tentimi Goldit. I pasaktë është Goldi. Shkoj Milaim me... Me shtiz. Lakje të shtizës. A! E mund të shatë që ta, a? Milaimi dhe shtiza. Gjuan Milaimi, shumë afer. Milaimi edhe në shkollë fillore nuk ka bërë atletik kur. Nuk njëhet për flakje të shtizës. Shohim çfarë do të bëjë Goldi. Juan Goldi e ngul mirë po mbi cung, nuk numrohet. Nuk numrohet. Dhe ajo që është e fundit është ylli i japonezve. A ngullet kë vetë ato të ngullet? Kë ngullet vetë veç dush një avanë. Shkojnë qëfar do të bëjmë Milaimi këtu. Ylli është më i leti dhe ka rritur të ngun. Njëherë bile. Ju thash se Ylli është më i leti, të shojmë nëse Goldi e mdanë këtë mendim. Ja ku është të ndimi radhës, ka ngunur dhe Goldi, do të mdanë pikët. Do të mdanë pikët, pra. 5-5. Tani, Teuta, po? Teuta, kunder? Leonorës. Leonorës. Leonora. Jo mëre me midën pse kundër Leonorës mos bë diskriminim. Po me ekipin e parë që është Sakita. Jo me midën ej. Çto? Me fik. Leonora zgjedh me midën. Faktikisht te Uta pardon. Shumë si ja vre diçysh në pa. E vrash a? Zot. A bën çto? Çto? S'mbren kjo mua. Shto, a? Mëse gjuj më ropa. Ku pëtut, ma? Ja, tentimi të utës, shumë afer. Shumë afer. Shohim qëfar të duaj Leonora, ta. Kështë të cungu e afrova? A, kundër me të të duaj. Ok. Po të diskriminim, mire pak. Kërëtim të fatal. Ka me ngullë shqizitën, sëmë sëmë Suedia, të keme vikingat. Meda, do të arritë angullë thikën. Edhe thikën mund me ngullë, që kështë, bravo. Shumë afer, Meda. Shumë të utën. Shumë afer, të utën. Qilën? Ka daj, përre. Shto, a? Të zdia mu e qaj vetë. A bënë me dy duhet? Po mëre. Të të nëpë. Shtikli! Të utra nuk rështë. A, me dy duhet, ta? Shto, a? Po, shohem qëfar do të bëjt të Uta, do të arri... Banë vetëm pak, vetëm pak. A do të arri që ta flak shtizën në mënyrën e duhur. Do disiplina teknike të atletikës. Flakja e shtizës. Bravo. Shumë afer. Jep fundë dhe kësaj sfide të Uta, të shohem qëfar do të bëjt Meta. E, Meda këtë e ka luajtur në fëmiri. Korrec. Para mahalës. Qare, op, op, op. Meda ngull. Ka menu që pe gjun vjerën kështë. Që me i nati ka të. Hek ma të shtabre. Dhe tani,
tentimi radhës është Sakica apo Sopata? Te ut prej vendit, mos leves. Me, ej, me ndo që pe gjuna t'ja Blanovicin, po zote. Mjene në kom për pola, ha? Edhe ko gjado. Dore me ndonjë, e merë të fuqi shumë edhe ndonjë. Largo. Qërë, Poem, qëfar do të bëjt e uta me Sakit? Pasha zotin, po ma me rënë. E, rruju se për bje veti, zëve, për i me. Hajde. Aj, bravo. Jo, e rëzove. Në radhë është Meda. Stopi që heka qofe, me që gjutat. Poem, tani, ka eksperiencë me Sakit, Meda, jo. Meda rrim të ngull, mirë po në vendin që nuk është i përcaktuar për pik. Dhe ja ku është tentimi i fundit për të hutën që është ylli ninjës. Shumë afër, Meda të shojmë a do të arri që të ngull yllin. Mund t'i fitoj pikët këto Meda. Nuk arrin as Meda dhe këtu do të ndajmë pikët. Tani kam vetur Orki. Orki dhe Leonora. Shohim kush do të jetë më i fuqishëm. Sipas mendimit tim Leonora do të fitojë. Kush merr? Sipas mendimit tam po se. Shohim Orki me Sopat. Orki çfarë juan Orki dhe ka qelluar. Qysh në tentimin e parë është i sakt Orki. Orki, rodhën e golle Leonora. E morë malinë. O, së prejshë të tërë. Tentimi tani Leonorës. Në asia. A do të arritë të parazoj. Me Sakic Leonora. Leonorë, gjuj për një me. Gjuj për një me, se mundesh me ngullë. Ma poshtë ka për. Alfredin, që shtunë dhe... Poshtë, poshtë, poshtë. Ja, ku gjuan Leonora dhe ka ngullë. Para zotë rezultati. Lakja e shtizës është disiplina në vim. Largohu, ljum. Shohim qëfar do të bëj Orki këtu. Orki! Shumë afer, mirë po nuk arinë se të angull. A ishte e vështirë kjo. A bon me dy dur? A bon me dy dur? A bon me dy dur? A bon me dy? Edhe këtu, këtu, këtu. Këtu kapi, ma përpohën. Bravo. A bënë që shtu bre? Bënë, pos... Shohemë Leonora me shtizë. Jënë tu. A do të arritë ngullë shtizën. Bravo! Arritë të ngullë, mirë po jashtë të njështërës. Orki e zgjedhë thikën. Ta bëj një test. E nisi do të provoj. Nisi arrin që të hapë një Golden Eagle. Orki tani në radhe ka thikën. Shkojmë Orki. Momentalisht jam paras Orki dhe Leonora të dy të kanë gullur Sopatën. Tani Leonora e ka një epërsi të vogël, pasi që mund të angull të thikën. Ate kam zhenë, Leonor. Nuk prejnë, Leonor. Ja, tentimi Leonorës, shumë afer. Dhe kam vetur dhe ylli. Do të qojmë nëse Orki do të angull ylli me ninjave. Shumë afer ishte Orki, betet rezultati barabartë. E tani Leonora mund të afitoj këtë sfit nëse ngull. Shoj që këtë. Edhe ojtë eroj. Shojmë Leonora dhe të arritë ngull yllin apo jo, Gjuan. Për fundon para dhe dhe kërë sfit. Përfundoj pro sfida. Hedhja e armëve softa. Kalojmë në studion qëndrurën.
Loja e radhës është ngasja e bicikletës, por jo në variantin siç zakonisht ndodhin garat, ai i cili më shpejt. Në variantin e supersides do të garojnë dy garus, ai i cili vozit më ngadalë. Starti është aty ku janë bicikletat e vendosura dhe garusi duhet ta bëjë një xhiro rreth studios deri këtu është finishi. Ai i cili mbrin i pari këtu e humb lojën. Edhe ai që bie në podium e prek podiumin me ndonjë pjesë trupit e humb lojën. Një minutë është gara, do me thonë brenda një minuti, ai që është me përpara e humb lojën. Është e qartë? Jo, po shumë e qartë. Okej. Kur do duaj i pari? E qartë. Me Goldin. Orki kunder Goldit. Pes, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Po të niseni, e keni një minutë po. Shohim se cili prej tyre do të arritë të jetë më i ngadalshëm. Po luftojnë me njëri tjetrin Orki dhe Goldi, që të jenë sa më të ngadalshëm, i kanë mbetur edhe 40 sekonda deri në fund. Qëllimi i lojës është arrinë sa më nga dalë të qaku, mirë po nuk duhet ashtë rëzohen në proces. 30 sekundat e fundit. Momentalisht, afër njëri tjetërit janë të dytë. Dhe Goldi bie, ka fituar pikët Orki. 5 pikët e para për ekipin e Orkit. Shkoj me randin e dytë. Ta presim countdownin pra. Gati jemi për randin e dytë. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Rezultati? Jo, Goldi preku i pari. A Goldi i parja? Po. Atër Orki e fiton edhe randin e dytë. Gati jemi për randin e tretë, Goldi kunder Orkit, vozitja e bicikletës a i cili më nga dalë. Randi i tretë, një sfidë interesante. Nuk jemi suar të shojnë. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Nisë dhe randi 3, momentalisht 2-0 për Orkin dhe ekipin e ti. Tani i kanë ndruar anët paksa. Shohim se cili do tjetë më i kujdesshëm në vozitje. Kush do tjetë më i ngadalshëm. 45 sekunda dhe në fund. Goldi po e ka pak problem, pasi që gjithmonë është më i shpejti. Mirë po tani fiton. E ngushton e përqind Goldi në 2-1. Tani randi i fundit, i katërt. Shohim në randin e katërt. Letë filloj countdowni. Sfida arritë në tension. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Randi i fundit. Tani Goldi mund të barazoj rezultatin, apo Orki të fitoj 3-1. Do të shohim se kush do tjetë më i kujdesshëm, më i ngadalshëm, më stabil, më i balansuar, më i mirë se tjetri. 40 sekunda rëzot! Rëzot, Orki, barazot rezultati! Sri, sfidat e para, rezultati i barabart në secilin prej tyre. Përfundoj pra kjo garë e re. Ngasja e bicikletës, a i cili më nga dalë, kjo loj mundësohet nga
firma Sprint, një markë me licencë ndërkombëtare me prodhim Made in Kosova. E falenderojmë për këtë mundësi. Shohim tani cila është loja e radhës. Super Sfida mundësohet nga Golden Eagle dhe Relax. Relax on njerëz. Loja e radhës është Extra Cafe. Në këtë garë, garusit do të sidohen se cili po bartë me shumë Extra Cafe. Nga ona e majtë në të djatë, por ecja duhet bëhet në për tra. Ndërsa kunder shtarit e kanë për detyrë me topat ju godasin. Momentin që godet me top nuk keni drejt të edhe në qeset e kafes në paket. Momentin se nuk që rdojnë, ma po. Po, edhe në momentin që bini nga trau në tokë, nuk keni drejt, nuk numrohen. Mos i gjunin paket, se tani problem është mi numru. Edhe në momentin që ju godet me top, këthejni me nërë. Mos i gjunin. Apo shkojmë? Cili bon ma shumë brena rondit e fita rondit. Me thonë, sa shtë tani me rëdzu, veç me rrë. Jo, veç me prik. Si ta prik me top, ato kafe që i ka ndurë, nuk gudzan mi hidhë atje. Kush do t'luaj i pari e nish? Sa dush, sa dush. Mrena rondit, sa dush muni me bërë. Okej. Hajde, a shkojnë pra. Kush do t'luaj i pari, pra? Dy ronde nga një minuti, dhëmë, apo? Tret njërë garë. Do të thotë, se cili ekipe ka nga një minut, apo? Po, amo dy ronde. Denis? Po, s'është problem, cili tani? Rejnë një me këtome s'ti apë tua, po të dhe... Na mu nga mundru, apo, 8.000 imi shkërë në me bajt kafe, okej. Edhe na? Atër, e kemi nga një round për se cilin nga një minut e gjysme. Po, po, amo ma shumë kapni. Kush... Aha, ma shumë. Jonë, sot dani, këtu gara është kush po bon kafe. Okay. Rasisht, po, rasisht me ero kështu, mos i gjumë atje. Momentin që ero lëshej kafet edhe këtë mërë i tira. Edhe në momentin që t'ka prit. Sa minuta e loja? Një minut e gjysë më është një rao. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Mund të anis loja? Mund të anis loja? Kush po bon? Nga një, po? Okay. Ej, nisu ma shpejt, ma shpejt. Okay. Dimoni mërë. Dimoni. 20 mila imi. Do të temtojnë që ta qëllojnë. Nuk arrinë të qëllojnë meta. 20 të uta tani. Shkojmë të utë, shkojmë. 1 minute 5 sekunda kanë betur të në fund. Tani Orki. Lërë, tani Orki. Daliu, daliu, shkojmë me tjetrin. Vazhdani, vazhdani. Vazhdo mila imi. 55 sekunda, daliu, blejim, daliu! Daliu, lej kafet! Vetëm Teuta ka ka përtyr radhin e dytë, qojmë ato t'ka përse Jorki, Jorki, daliu! Blejim, gutu! 40 sekunda dhe në fund! 40 sekunda, njëse Teuta në radhin e tretë! E bashkëron në medën, njësët Milaimi tani! Njësët Milaim! Bravo, shkoj Morki! Jo, jo, jo! Lejnë to, shkallirë, vazhdojmë, vazhdojmë! 15 sekunda, largoj ato 8 qese që ishim atë. 5 qese, 10 sekunda të fundit, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1, përfundoj që s'ka! Përfundoj kjo s'vit! Meda, një snajpserisht i vërtet. Pra, gati jemi për ekipin Shqiponia, letë filloj kandoni. Milaimi është ajë cili do të gjuaj topin, dërsa garusit e Shqiponia zë duhet bërë një kapit. 4, 3, 2, 1. Loja starton. Fillon koha për ekipin e Shqiponia dhe Koldi është ndarkuar mirë e mirë. Milaimi duke se i ka dy këmë të majta. Nuk pas ka për të aftësi të futbolit Milaimi. Do t'ja letkoj punën ekipit kundërshtar, 1 minutë e 10 sekunda. Vazhdojnë Shqiponjat me bartjen e kafes.
Extra cafe. Një minut tërë në fund. Një minut kam betur në 60 sekunda tani. As edhe një herë të vetme nuk e ka qëlluar Milaimin do njerën prej kundërshtarve. Atë një herë të mesatu, e shatu. 40 sekunda tërë në fund. Shkojmë Leonor. Merito, vëjtë, në drejtë vëjtë. Niset Leonora i ka dhëmë fund. 30 sekunda të fundit. Duke që Shqiponia do të avitoj. Atëherë, ndalim, ndalim. Med. Ndalim Shvidën. Vazhdo. Vazhdo med edhe 15 sekunda. Leonor. 9, 8, 6. Përfundoj edhe sfida për Shqiponjat. Të shojmë se sa qese i ka bërë të shkuandra Shqiponjave. 37 i ka ekipi Milaimi, Torkit dhe Teutës. Duket se kanë fituar Shqiponjat me më shumë qese. Pik të reja për ekipin e Shqiponjave. Fitore bince për ekipin Shqiponja. I kam bartur të gjitha. Duhet mi numru. Përfundoj pra sfida e re ekstra kafes. Fitoj ekipi Shqiponjat me rezultat 50 bençëm me 37. 62 në palni. Jasë sa problem. I gjallë i ka ban. 62 me 37. I gjallë i ka ban. Fituan 10 pik në këtë garë. Tani ta shohim cila është sfida e radhës. Loja e radhës lufta me Aztek, ndërsa rezultati deri me tani Shqiponia 45 me 35 në përsi Shqiponia. Milaimi ka protest. E kam din protest se Leonora tha, Mel më së më gjuj, tha së në trollohë në tha kureci në atësanin, e unë e besova të së trollohëve në mundet. Me hile në kanë bo. Me hile. Sko me hile, sko me hile. Hile gjitë, në rënë e mërë janë në grupe. Hile gjitë, jo Shqiponja. Po, po pëse mërë, pëse me hile? Se Leonora tha më së më gjuj se me rënë matë. E ti më rënë jetë. Unë atë lojnë këtë ku mujtë me... E nësë më ke gjuj të që, a? Unë me atë lojnë atë këtë ku mujtë me shti aty. Po, zdesha me mujtë se është femën, Milaim. Kush femën? Se në atë lojnë atë këtë ku mujtë me shti. Me orë. Kujtë me mujtë me të përës njëherë, që jëmë femën, apo? E këtë që përë më të rogë, se... Vrapimi ishte shumë i shpejtë të utës. Ja, mirë, kisit luta më gjuj shumë. Pra, lufta me Aztek, 5 ronde, se cili ronde nga 5 pik. Garuësit mund të luajnë kushdo nga ekipi. Le të fillojmë, janë të gjithë, motivane njëri tjetin, janë të sfida. Me Leonoren kam qef më gjuj qëta shpjas. Një loj. Parë gjuj se Leonore. Jo, më të më rëzhanë. I pari, kush do të garoj? Kush do të luaj i pari? Goldi kunder Milaimit. Ja, Goldi me Teutën. Goldi me Teutën. Ja, me Teutën, ja Goldi. Unë me Leonore. Ja, jenë vetë 2 metra. Po që edhe unë me Goldi 2 metra. 2 metra, s'ko dhide 3 mund në mund. Mose qëlloni njeri tjetërin në kokë, vetëm në trup ka. Po manin zamra që ko me të rëzu Teuta Leonora mu. Atër, atë shkoj me ka ndonë. Shkoj me ka ndonë, letë filloj randë i pari. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Nis rondi par, lufta mes Goldit dhe Teutës. Çaja. Gojmë kur do të fitoj këtu. Plastik. Goldi, të du të të njëjtë në kohë. Vërsëritim edhe njerë. Vërsëritet edhe njerë. Lufte rep. Shkoni kur të doni, mund të filoni. Në rondin e par, ka pos më shirë. Goldit tash kujdes. Shkoj me rondin e par në përsëritje. Mund të filloni, filloni. Gati, filloni. A do të
Këtë dërim edhe këtë herë Goldi. Op, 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 op. Vardon Ljumta dhe fiton Goldi. 5 pik. 5 pik për ekipin Shqiponia. Gojmen krimin e karuar. Kushtë do, kushtë do mundet. Ani, Leonora kundër Milaimit. Nash për të zhullin. Olaj, kom më më rëzhu. Për qëndrim Leonora. Me shtë Skenderajt dhe trenatit. Kilani. Mund të filloni me raundin e dytë. Kok nuk ka drejt. Kok s'keni drejt. Hajde, kok s'keni drejt. Bistro. Mund të filloni, mund të filloni, Milaim. Kurva. Mund të filloni. Po me fillu po. Hajde, do të di që po dhimbet Leonora, por duhet të ndodhë njëri. Vini apo? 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 E tani në luft me njëri tjetërin Meta dhe Orki. A ju olli hera? Orki, hajde Orki. Hajde Orki me Meta. Bon, me që nga i ronë tjetër. Qështë dani jo? Jam me Meta një umër, a i më rëzani. Maja shyzat Orki t'i kush. Shrojmë. Roundi i tretë, le t'filloj. A do t'a zbuloj karakterin luftarak. Mund të filloni. Menageri i ri. Jesi le zulloj me fotja. Oh! Oh, oh, oh. Roundi i tretë takon në Shqiponia dhe shkoj me roundin e katër. Kulli kundër Milaimit. E ka e katru lu. Orki i fjerë të kundër Milaimit. Shkoj me roundin e radhës. Milaim du të përsërit edhe njerë që më ka orë kesh për të e. Së shajtë, Ivani të hame. Ajde niseni, roundi 4, deri tani 2-1 për Shqiponjat. Shohim tani kush do të fitojë, a do të jetë Goldi apo Milaimi? Fitore për ekipin Shqiponja. Dhe tani në roundin e fundit, Teuta kundër Leonorës. Roundi 5. Po, po, Teuta kundër Leonorës një round. Allah i kraj, më dujt për venit për Goldi. Shohim se kush do të fitojë. Mund të filloni Vasha. 3-1 deri tani për Shqiponjat. Lufta rreth për fiton Teuta. 3-2. 10 pik. 15 pik për ekipin Shqiponja, 10 pik për ekipin Nirvana. Yeah, Nirvana! 3 raunde pra për ekipin Shqiponja. Tani, qojnë cila është sfida e radhës. Sfida e radhës nga se e motorit, pra garusit duhet i bëni nga 3 gjiro, a i cili është me i shpejt, i fiton 10 pik. Gati jemi, le t'filloj Goldi me rekordin e ti në sezonin e parë. 3 gjiro, po. Shkoj me countdown, le t'filloj Sfida, 5, 4, 3, 2, 1, loja starton. Goldi, shkojmë se qërë kohë do t'a registroj, ka 3 gjiro për ti. Kryer, një pun tiro të parë, ani afrohet në gjysma e gjiro së dytë, 21 sekunda, 2 gjiro futet në tunelin e Golden Eagle, shumë afër finishit e Shkoldi, vazhdon drejt takut, 31 sekunda për Goldin. Goldi për 31 sekunda, tani është Orki. Në sfid, koha më e mirë është 28 sekunda e regjistruar. Orki kunder Goldit në sfidën nga se e motorit, 3 gjiro Orki. Gjithë që është gati edhe për Orkin. Ku ke qitë ma kërën, që jo kështi se da? Letë filloj countdowni edhe për ekipin Nirvana. 5, 4, 3, 2, 1, loja starton. Ishte të rani, qojmë qëfar rezultati, qëfar kohet të da registraj. Orë që ishte i të duze, dalë ka dalë, nuk pëj bëhet punë. Më shpejt, Orki, më shpejt!
minus 7 sekunda deri tani Rani. Del nga tuneli Golden Eagle. Po i drejtohet që ishit të kiros të ty. Moshe Orki. Rin 15 sekunda për Orkin. Edhe një qiro e ka Orki. Jetë pik pra për ekipin Shqiponia. E ti taj këtë garë, Goldi, Dinshëm. Orki, tani do të mbyllë të rriti Orki të Petri Gjira. Për 51 sekunda. Shihemi në studio qendrore. 51 sekunda. Sukseso, bravo. Sfida e radhës është montimi i mobilje Mobin, dërsa të ndëruar shikues ku do që jeni, edhe ju mund të bëni pjesë audiences, organizoni qoftë grupe, ekipe apo shkolla. Sonte falenderoj në veçanti Hyzri Zymberin, drejtorin e shkollës Liman Rekaj nga Ferizaj. Falenderoj për këtë organizim. Përshëndetje Hyzri, mirë se ke ardhur, falenderoj për këtë organizim. Shpresoj që sa do pak t'jeni relaksuar, edhe shkolla juaj. Kemi knatësinë që jemi prezent në këtë ngjarje. Është një show që pëlqejet shumë nga publiku, sidomos nga të rritë. Po shihet edhe kjo mbrapa në bazë të ovacioneve që kemi mbrapa. Vetë vërtet, po më duket që ka efekt madh. Falenderoj shumë në këtë derbi të madh. Gjithashtu e falenderoj edhe Ibrahim Ramabajan, i cili ka organizuar nga shoqata Human Apple International. Falenderoj shumë për këtë organizim. Mirë Rama. Fillimisht ju falenderoj shumë për ftesën që ne ke bërë. Kemi një knaqësi të veçantë që jemi në mesin e juaj. Ju përgëzoj për emisionin, vërtet ishte knaqësi. Gjithashtu, domethënë është një knaqësi e veçantë që të prezantosh në emisionin e juaj. Ne jemi një organizatë humanitare që ndihmojmë jetimet. I kemi 2400 jetim të cilët i ndihmojmë me mjete materiale. Përveç ndihmës së jetimëve kemi edhe shumë aktivitete tjera, të cilat i realizojmë në bashkëpunim me drejtoritë komunale në për komunat të ndryshme si Ferizaj, Lipjan dhe Vështre. Në emër tim dhe në emër të gjithë jetimëve ju falenderoj shumë dhe ju dëshiroj suksese në emisionin e juaj. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. I kthehemi pra garës tonë. Sfida e radhës është montimi i mobilje Mobin. Këtu para neve gjendet Aulina. Garusit kanë punën për t'i montuar vetëm karriget. Është shumë e thjesht, shumë e lehtë, ai cili i monton 4 karriget më shpejt i fiton 10 pik. Kjo sfid shpresoj që do tjetë një fitore. Ndoshta për ekipin Nirvana, që sa do pak t'i afrohet rezultatit Shqiponja. Ajo është punë e kryme. Po, a? Qojnë tani, po është shumë shtire keni nga Shqiponja. Ajo rezultati 70-25 ka gjasë që me u me dalë për... 10 pik, 10 pik, po. Ne nuk lëshojmë pe. Edhe ne nuk lëshojmë pe. Sfida, pra kjo lojë është e qartë, montimi i mobilje Mobin, i kanë gjithsejt 4 karrige për t'ja montuar këmbët, e qartë është për të dy ekipet, mund t'a presim këndamnin, letë filloj me njerë gara. Ai që i pari i monton, e fiton garen 10 pik. Shkoj me këndam. A duhet pa tjetër të katrat me i montua është me minutash? Ja, bane me minutor, se me met mu në kur njëtë në shpe nuk okay. Montaj. Tash me montu këtu gruja të që repisin. 2 minuta. 2 minuta ko po e lëmë për kush do të montaj më shpejt edhe më shumë. 2 minuta janë shumë pak. O e nesë. Kaman janë për me fitu njëri. Atëherë e kemi countdownin 3 minuta, brenda 3 minuta së përfundon edhe gara, a i cili më shumë ka montuar e fitu sfidën. Letë filloj countdownin. Shqiponja, kunder, Nirvana. 3, 2, 1, loja starton. Ka nisur 3 minuta ko, të shojmë se cila prej 2 ekipe do tjetë më e shpejt në montimin e karikeve të kompanisë njërë Mobin. Oran, shtim në i sa. Do tjetë më i mirë në montim të
mobileve. Qune dredhe ato. 3 minuta më duket janë të mjaftueshëm për t'i montuar këto karike. Gat, jo të shkurt, jo të shkurt. Shkuj ti gat. Jo, be mo, as nesër ne mund. O mure orhan. Vazhdojnë bashkëpunimin e tyre grupi Nirvana. Kanë kaluar 40 sekunda, ndërkohë po e shinish shqiponjat janë më të panvarun apo punojnë individualisht. Grupi Nirvana e ka liderën Teutën që po ju ka dhënë djelmoshave çfarë të bëjnë. Milaimi tha që kur në jetë nuk ka munduar asgjë. Jo e vërtet, apo Teutën. Unë i mundoj vetë, krejt. Ka kaluar një minutë, dy minuta mbesin dërë në fundë. Veç rastisht ke qenë edhe producente, edhe menaxhere, edhe moderatore, edhe aktore. Kanë më punëtu më bini të tash. Jam duke vazhduar sfidën në mënyrë të mrekullueshme në panvarun. Kuadra e Shqiponjave dhe 1 minutë e 35 sekunda dërë në fund. Amore, Orhan! Rrjetë si të thonë, unë su kënë lojme me thonë falë. Edhe 1 minutë e 20 sekunda dërë në fund. Për momentin, skuadra Shqiponia të është duke prirë. Po e shohim montim fenomenal. Minuta e fundit është. Goldi, Meda dhe Leonora shumë afër montimit të karrikeve, 55 sekunda dërë në fund. Skuadra Nirvana është pak më largë. Veç kështë, qashë, mire, qashë. Ashtë vetëm shikojnë këtu. Leonore, para! Shikojnë se sa interesant është këtu. Tu paramendojni Teuta, po i silë shtrafa, Milaimi po e mënë. Milaimi po i mënë këmë, Teuta po i silë shtrafa. 10 sekundat e fundit, 9, 8, 5, përfundoj edhe sfida montimi mobile modem. Shikojnë këtë! Fitore Binte për Shqiponia. Goldi! Ai, normal! Me provu më ullë qëto, për shumë? Mos! Te utës nuk po i besohet. Shumë që be. Që zarë, kem shku më të që i tri gariga me tri kom rinë. Fenomeni montimi. Pra, 10 pik për ekipin Shqiponia. Në përsi shumë të lartë. Dërsa tani loja e radhës është kjo. Shkojmë dje, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. Super sfida mundësohet nga Golden Eagle dhe Relax. Relax on njerës. Derbi i madh sonte në arenën e Supersides. Të nderuar shikues, kudo që jeni, rezervoni edhe ju vendin për gara tjera. Të radhës, hyrja është gratis e janë e shijoni garen. Dërsa i kthemi lojës para se të fillojmë lojën, një falënderim i veçantë shkon për kompaninë Sprint, e cila ka dhuruar të gjithë mysafirëve tonë nga një dhuratë. Është një brand markë botërore, por provohet në Kosovë. Made in Kosova. A bën mi zgjedh? Kjo është krenaria jonë. Unë kështë dhe në gjyrat. Është kvalitet i mirë. Kështu që sfida e nëndë është runners. Varja e patike runners. Gjithsejt janë 3 ronde, do të garojnë nga 2 garus njëri me tjetrin. 10 pik i ka rondin, dërsa... Së po e svjegoj regullat e që në abit ma striner. Te u ta pëmpyta më se kam ma dvogën. Ja vzidhin tani qëfore t'ju bëjnë. Okej.
E janë të vendi i gjuajtjes. Kojmë dy ekipet. Dy ekipet e janë këtu, stimulane, motivane njëri tjetrin. Ekipi katunarve mas pari. Shqiponjat. Ta e me drosa fitur. Goldi i pari, apo? Goldi kunder. Goldi kunder kujtë të gjuaj? Ne trejimi fshatar. Orkit. Orkja, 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 brenda rondit 10 pik. Qa jemi bashk, krejta? Por, shufra logaritet 5, 10, 5, 10. A, i gjuni par. Gjuj. Se ju keni fitu. E një, krejt për një herë kemë me... Jo, jo, njerë, njerë, goldi me orkin, karojnë me në rondit. Aha. Njerë, unën të... 5, 10, 5, po, njerë gjuni të njerë orkin. 5, 4, 3, 2, 1, loja starton. Goldi është i pari, gjoj, mos u kur goldi, ke kosa të duash. Tani, orki me tentimin e parë. Orki ta. A do të arriti, regjistroj pikët e para, orki, për fak. Rojmë qëfar do të bëj goldi këtu. Mos ditani, kemi ko. Timi 2 për Orhanin. Për pak që të e qëlloja në shufrën e 15 pikëve Orhani. Goldi ndërko. Orhana e të ju. I matë të mire. Të ja putë vjerës pasi. Tani Orhani me tentimin e radhës. Goldi, pikën e para. 5 pikë për Goldin. Tentimi para fundit për Orhanin, qojmë atë barazoj. Orhani ja huq krejt. Tani Goldi. Nuk numrohen. Vetet në 5 pik Goldi, ja ku është tentimi radhës për Orhanin të barazoj këtu, apo ta humbas krejt. Dhe ka barazoj. Ndohen, 10 me 10. Ndohen pikt. Rondi i parë ndohen pikt për dy ekipet. Tani Teuta kundër Leonorës, apo? Parën provosa, hestën e jam. 5 gjuajtje për Leonorën dhe 5 për Teuten. Rondi i dytë. Gati jenë pra, letë filloj countdowni edhe për rondin e dytë. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Filon edhe roundi 2, Leonora është e para, qojmë atë të arritë të qëlloj ndo njërën prej patikave runners në shufër. Shkojmë Leonor. Tentimi i parë për Leonorën. Që hilja drejt? Mos vjedh ven. O? Juan Leonora. E pas sak në tentimin e parë, qojmë qëfar du të bëjt e uta tani. Qërë, kjo me të parë, qërë, tak pra. Hajde. Teuta në tentimin e parë, gjuan. Pak më shumë, okej. Vini pro. Pak më shumë fushin nga të dyat. Ja tentimi i dytë për Leonorën. Bravo. Tani Teuta do të tentoj për erë të dytë. Për pak. Gojmë edhe me një tjetër mundësi. Leonor, Leonor. Ja, tentimi i radhës për të utën. Me dy dur, du një. Jo, me njënën të parën. Dyja të nërë. Gojmë farë do të bëjë Leonora këtu. Jo, banë edhe me dyja, po dyja të nërë. Më sara tjetër. Ja, tentimi për Leonorën. Nuk numrohet. Nuk numrohet. Êshtë. Kam vetur më duket vetëm edhe nga një tentim për se cilën nga rruhe se të shrojmë tani. Leonora me quajtjen e fundit. Oh, mërë Leonor. E uta tani. E uta. Dhe ka fituar. E fiton të round e uta. Vjet me 0 për ekipin Nirvana. Tani roundi 3. Shrojmë kush do të fitoj 10 pik nga kjo sfidë. Meta kundër Milazimit. Milaimi dhe Meda, raundin e tretë. Nuk ka kuptim. Jem për se ti menon me forcë, se shpar. Nuk ka kuptim se jem vajri. A unë me këto kam me gjujta? Me qëto kam me gjujta.
Ai doi por shkolti, ej. Let filloj, ka ndoni pra edhe për raundin e tretë. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Meda është i pari, ta shojmë gjuajtën e parë për Medën. Për bas të qëlloj Meda, shojmë tani Mili. Teknika. Bravo. Mili Quan. Wow. Vesh pas ma pak. Gjithë publiku me Medën. Ajde, Milahim. Pesëm bëdhje e pikë për Milahimin. A do të arritë të barazoj Meda tani. Milahimi edhe një tentim tani. Këtë herë më shumë fuqi. E ta ndërko. E në kushton e përsin Meda. Pesëm bëdhje me pesë. Milahimi Gjuan. Bojmë tani Meda, duhet të qëlloj 10. Vesëm dhe 10 me 10. Tentimi i fundit për Milahimin. E ka fituar këtë round Milahimi. 10 pikë edhe për roundin e 3. 30 me 10 për ekipin Nirvana. Kjo ishte pra Gora Runners, hedhja varja e Patika Runners, dërsa sfida e radhës është kjo. Kemi arritur në garen e fundit, ndërsa rezultati është 75 për Nirvana, 90 për Shqiponia. Në përsi është ekipi Shqiponia. Rezultati nuk mos u befasoni, na kemi një befasi tash, më që jemi në fond, po? Na do të gjithësysh me fitore. Në qovë se i fitoni 3 raundet, e fitoni garen. Absolutisht. Për ndryshe, vetëm një raund nëse e fiton Shqiponia, jo, e siguron fitore. Nuk pa asë një rëci, na jemi këto për me fitu, u kryaj mua vetë. Qëllimi është kjo e finale. Kus do tjeti parë, Enis? Pra, 3 raunde i keni, se cili raund nga 5 pik, 2 garu s'lujnë në zveti, mbyllin sytë, të tjerë të orientojnë, i pari Milahimi kunder kuj do t'luaj? Kunder Gold? Leonores. Apo Leonora. Apo lunë t'i pora. Milahimi kunder Leonores, një tjetër luft interdrenitake. Unë e kemi këmë t'kallëzu, a tret kemi luft. Shkojmë Leonor. Po, ga një raunde. Gold, ja? E orientani. Djoth, moj, djoth. Drejt, që ta... Do me ha. Gjaz, mërë të po. Goldi, do të gjithë në ljusë për Milahimit. Për rondin e parë, Goldi këndër Milahimit. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Isë gjufta. Shumë avër shtila ndonë të ditën e Milahimit, vazhdoni, vazhdoni. Topin e ka Goldi për momentin, kam pun me reklama atje. 35 sekunda. Edhe 30 sekunda. Vazhdo Goldi, vazhdo. Tregoni ka cila onë, jo këtu atje. Për mas, e merë topin Goldi, qojmë ato të arritë të shunaj. Shumë afer. Sekundat e fundit. 8, 7, 5, 4, 3. Kryet që shka. 5 me 5 është rezultati, paras ndohen pikët. Përfundoj, tani Teuta bëhet gati kundër Leonores. Sfida e re që na sjell humor, shumë e vështirë. E vështirë të luhet futboll si hapur, e jo si mbyllur. Kthehet te porta, mes portës li.
Gjithçka është gati, le të filloj countdowni edhe për Leonorën dhe Teutën. Shkojmë pra me countdown. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. I topi për pak. Vazhdon kjo luftë e orientimit mes Teutës dhe Leonorës. 40 sekunda deri në fund. Leonora, 30 sekunda të fundit. Leonora ka kap tupin. Edhe 25 sekunda, Leonora është fyër në anën e kundër. I këto pi Leonorës 15 sekunda dërë në fund. Ja ku janë. 10, 9, 10, 6, 4, 3, 2, 1. Bëllën edhe këra, barës, 5 me 5. Non stop me në i shëtë jam tani. Nuk arritë të barë as një ras tjetra. Ku, a met, oj, ku qam ki bo? Dhe këm të ndrejshë. Shkojmë tani me rancin e tret, Meta kunder Orkit. Ka dalë, ka dalë, shtrëngoja u këtyn e mirë se po shohin ka pak. Po shmore! Gati jemi për rondin e tret, letë filloj kandani, Orki kunder Medes, loja shumë pani. Shkojmë pra nisim lojen me countdown për 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Vazhdo! 50 sekunda dhe në fund, 1-0 për Orkin. Ja topi tani të Meta. Meta, me ndonë të shënoj gol të publiku. Shumë ofer. 35 sekunda. Ka kaluar gjysma e kohës. Fikojnë e Oranin si zombi. 20 sekundat e fundit. Vazhdon kjo luftë pa kompromis. Meta ka topin, tani mund të parazoj Meta. Pero! 10, 9. Penalti. Penalti Meta, ku me gjujt një penalti. Penalti si në bjullë kime. Pra, tani penalti për Meden. Orhani e ndaloj dhunë shumë Meden, nuk e la të shënoj gol. Sere kemi një penalti, Meden mund të parazoj këtu. Milaim, gjarë gol pak edhe t'i lumë. Ishi syzet edhe në gjithë. Theu të purta. Penalti ashtë për Meden. Po, po. Gati jenë pra. Gjuan, troje Meda. A do të shënoj... Metë mësë i prekë syzat mu. Shkojnë e penalti publiku. Parazoj! Parazoj Meda! Parazoj Meda! Fitoria për ekipin e Shqiponjave! Përfundoj sfida personë. Një derbi i madhë të ndëruar shikues. Një falen të rrëmë. Nëshojme dhe rezultatin e përgjithëm. Falen të rrëmë. Me penama. Falen të rrëmë i veçanë për këtë derbi të madhë në arene Supersides. Ndojme nga këtu. Qijemi për sëri javën që vjenë. Dërsa ne ndojme me fotografin e Supersides. Deri javën e tjetër, me kërcime, se cili nga një gjest, Super Sfida! Po me sport, dhe që ka së borët për qëfarë sporti për në vejtë. Sport një zekë. Sport një zekë.
Ka pak, po, natën ditën. Na kanë diellë amerikanë se u kolloja guxha, po ku të të vëllë? Nga... Ai Gjemajle ka po se hënë një kanë bo gjatë. Momentin që në danë, kërën për në kompë në fa. A mu jo më japi të utë, se sa më të një. A, do, ok. E më rëzat, e më të sa drenica si sholla alu një angle, se me të porë. A për me fiti ku të po, aha, në më ja e u prangë. E për shtjeta. E së mirajem! Marimor, po e morë ki! E në i kanon, reklamat e projektet e? Në më të shurë në anon. Kapë së në nabo. Hajde! Super sfida mundësohet nga Golden Eagle dhe Relax. Relax on njerëz.